Është një zonë me potencial të jashtëzakonshëm turistik, por mungesa e infrastrukturës po e pengon zhvillimin e turizmit malor. Bëhet fjalë për fshatin Lufaj të njësisë administrative Selit në Mirdit, i cili është i rrethuar nga malet dhe ofron këtë pamje. Por mungesa e infrastrukturës ka bërë që fshati të braktiset masivisht dhe aktualisht aty jetojnë vetëm 4 familje, të cilat merren me bujqësi dhe blegtori, ndërsa në Lufaj nuk mungojnë turistët e huaj të cilët e pëlqejnë këtë zonë. Në këtë fshat kanë qenë 80 familje këtu. Sot janë 4 familje. Kjo do të thotë sepse shteti nuk ka vënë dorë fare në këtë zonë. Ka është një bujtinë, këtu ka investuar një austriake. Do me thënë, këtu s'kini pas ujë. Në ardhjën e asaj, ka rrujtë shpejt. Ka bo shpimin poshtë, e ka pru me motor elektropol, edhe sot për një zona me ujë. Vinë nga Polonia, nga Australia. Do me thënë, nga çdo lloj shteti këtu, vinë, pa do me thënë, rruga, infrastruktura këtu është shumë e dobët. Shumë e dobët. I ndodhur rreth 60 km larg qytetit të Rëshenit në Lufaj, mund të shkohet vetëm me mjete të larta për shkak të rrugës së degraduar. Ndërkohë, përmes një projekti me partner austriak, Bashkia e Mirditës po punon për zhvillimin e turizmit, ku aktualisht është ngritur një bujtin, si edhe janë vendosur tabelat orientuese mbi asetet që ofron kjo zonë.